تندروار لزر مسلمان me qenë njeri ju duke hecë rrugës për më orë në vendin ku jeni ju këtu dhe qatë rrugës e shef një tabel të cilin e ka vendosur komuna ku në të shkruan se kjo rrugë me gjitha të që është asfaltuar dhe në të dyan të saj ka kafene, ka pushimore ka hije, ka tanat mirat me gjitha të kjo rrugë është shumë rrezikshme për të ndjekur dhe nuk qën në të vendin ku je nis ti por mbaja rrugës tjetër ku shi qën tabelen tjetër shef se ajo rrug që për dëf ka me ndjekate ko ka rrug e pa asfaltuar rrug për pjeze, tatë pjeze, me grupa ka pak edhe me kodra, me thera, rrug e katunit por për thët përshkru në tabel me gjithë se kjo rrug është e pa asfaltuar me gjithë atje edhe pse është e vështirë e rand kjetë qenë në qytetin, në të vendin ku je nisë. Se cilin prej neve me vetë, me pytë, cilën rrugë e ndjek? E ndjek rrugën asfaltuar, ku ndion të ka me pëshu dhe me hongre, me pi më knaqë, e të knaqët syni dhe trupi, apo e ndjek rrugën me male dhe kodra, e me gurë. Natërështë, nefësi njerit unë i tina, kojta e tina thët në që rrugën asfaltuar sepse nefësi njerit dënë rahat, dënë qëtësi dënë letë, dënë knatësi nuk dënë më rëndu por mendja ndërhyn thët nuk ban sepse mendje katë rrugë e bëveti qefin ja përshat ata që kanë shkruat tabela të se është rrugë e keqe në fundin e ka të keqë nuk bën a nëpse kjo rrugë është me kodra, me male, me thera pa asfaltuar lodhësh për në fund pa qënë vend mirë atje në që atë mendje ndërhynë të njëri edhe njëri thët po më jam sy këse rrugë pra nuk ja kama por jam sy nëse rrugë me kodra pra e patëm dy rrugë njëra në sy tonë me e mirë për fundi keqë tjetra në sytë tonë me keqë për fundi mirë se për qëtë selamet për qënë atë vend ku jenë isën të qështu të ndëruar vëzër është edhe rruga gjenetit edhe rruga gjehnamit nëse kupton këtë shambull e kupton rrugën e gjenetit edhe kupton rrugën e gjehnamit Allah i madhruar i kalan dy rrugë këtë dunja dhe në të dy rrugët apo në kryet tyre kalan njerë kalan thirësa jo njerës nuk o kusht thirësa të cilët thrasin eja masmeje në rrugën e cila është asfaltuar i kalan shejtënt që është rrugët gjehnemit të cilët 24 orë dhe pander për edhe kur pa u lodh thrasin eja në këtë rrugë në rrugën tjetër e cila është me kodre, me thera me male ka pak, me lodhe, me munde kalon Allahu pejgamber të vetë të cilët ata thraset gjithashtu në rrugën e Allahu dhe pas pejgamberve Allahu i kalon uleman dietart të cilët e trashigojnë misionin e pejgamberve dhe thrasin rrugën e pejgamberve këtë ras për kemi dy rrugë dhe kemi dy par thirësa thirësa të cilët thrasin për gjehnem 24 orë dhe thirësa të cilët të thrasin dhe të ftojnë për gjenet pandër prej 24 orë cilën rrugë dhe mendik rrugë tret nuk kanë këtë dynja i kemi dy njërën, tjetërën këzgëdhe cilën për njëk asë njënën s'ka mundësi për dhe dyjat nuk ka mundësi me ndjek s'ka mundësi zgjëdhe cilën rrugë për ndjek
Rrugët të cilët janë shejtan të mallkuar nuk lojnë metod pa përdor për mjahjeshuen njerëzve të keqen. Qatë rrugën e keq. Nefse lyp, bët qka të kona. Kur vetës më se thuj, zban, spodu. Kur, por qka të lyp, unë e ëtë, nefse ëtë, bëne. Edhe të keqen ja bëjnë të jeshëm. Edhe të keqen, edhe tëftën, edhe të tharpëtën, edhe të gjelpëtën, e trondën ja bëjnë të lehtë. Sepse e dinët atë mëllkuar se keqen njerëzën gjëhnem. Për atë arsye heshojnë njerëzve alkoholin, ta kallë mushkinin fytin, thëj shumë i mirë kjo. Ja heshojnë vjedhjen, ja heshojnë haramin, ja heshojnë ren, ja heshojnë këqijat. Për atë Allahu ka thonë, për iblisin e mallkuar, kur Allahu e për zani për rahmetit vet, ka thonë iblisim, thumë le ati jennehum, min bejni e idihim, o min khalfihim, o an e imanihim, o an shema ilihim, o la të gjdu e këtërahum, shakirin. Kur Allah për zani iblisin e mallkuar, i tha, unë zoti jem, kam i ardh njerëzve, para, mrapa, djathtas, majtas, dhe shumicën e tyro zët nuk ke për t'i gjetur a rabë që t'falenderojnë ty. Kure tha i blisi këta, halepa pas njerëzë e vlazni, halepa linda demin e vlatë fëmi. Ende, o zëtua se nuk kam e lanë rrugë për ndjek, vetëm e vetëm për t'i mashtruar bita demin dhe një patë ti derin kja metë. Nuk kam e lanë rrugë për ndjek, edhe ndjekit rrugë. Edhe rrinë që hëshej njerëzve rrugën e keqe. Për balse rruga pejgamberve, rruga Allahut, rruga e cila wallahi nuk është asfaltuar me kodra, me therra. Lidhim me këto dy rrugë, ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Huffet il gjennetu bil mekari wa huffet il naru bil shahawati. Rruga e gjenetit është shtruar me therra, me gjemba. Me sanë që nuk i dënë nefsi. Nuk dënë me shku rrugës kodrat e pas rrugën asfalt. U hufet il gjennet, u hufet il naru, bishë e hevat, dërsa rrugë e gjenemit është shtruar me drandë fila. Thamë kafet ndjath, kafet majt, asfalt, s'ka kun grupë, pi qka dush, ha qka dush, për fundi i keq. Kë rrugë e gjenemit është shtruar me bëtë qka të dush. Rrugë e gjenetit është shtruar e gjenetit me ljudhë dhe munde, sakrifica. Kështu për të pejgamberi alayhi salatu wa salam. Dhe ti me mendjen tonë është ta ka dhënë Allahu, o ti njeri, dhe të ka dallu Allah për këtyn e krijesave krejt. Mendja jote qysh ndërhyjnë atë rrugën atje me kërkat e sfat, mos i bërë kësaj, ani pse është asfaltuar në gokë njerin që ta ka qitë këtë shpallje, këtë tabelë, nga jata, se për të mirë tonë kanë qitë, dhe ndërhyjnë mendja, njek rrugën e keqe si tu, për ajo është e mirë se për qëtë në selamet, për qëtë shpëtim. Mendja ndërhyjnë, dhe ndjek rrugën e gjenetit, ani pse pak sa është e randë, në krahazim me rrugën e gjehenemit. Është e randë. Është e randë. Është e randë. Me thonë veti, këta zbën, e këta bën, e këta zbën, e këta bën, tonë jetën kja zbën, kja bën, kja zbën, kja bën. Tonë jetën dherët vdesë. Me qitë jetën tonde në binarë. Të përkufizuar, në korniza, edhe mrena atyre me hecë, dhe nuk gëzën me dalë jashtë. Na ka bo Allahu haram me hongën e pijat një mujit Ramazan, tash, a na qëllon kë Ramazan verës, a dimnit, a dita gatë, a dita shkurt, a jem të lartë, a tjenë pëshushum, a na ka hongër se fyri, as na ka hongër, kush na pyt njëve për atë punë? Kërkës na pyt, dohet me aziru me bo veti haram bukën dhe rinak shumë. Do të me bo veti haram. Fund. Nuk është e lehtë. Nuk është e lehtë. Nuk është e lehtë më që me falë sabahën, dash fjetë e masjacis, dash fjetë e 12 natës, dash 2 natës, prapë më qënë 4, apo në 5, apo në 6, me falë sabahën. Nuk është e lehtë. Nuk është e lehtë. Nuk është e lehtë. Më jurujtë haramit, kur i shetan shokët e tu, të cilët rasën haram, ti për ikë haramit, nuk është e lehtë. Për fundi është i mirë. Se mendja ndërhyn njeriu thot, jo çdo sen që ta bën nefsi të rrafsh, ja vlen me një katë. Edhe i smuti atje në spital, apo në shtëpinë vet kur është. Ato bana të cilat recetën ja jep mjeku, ato terapi me i marë, tëthta janë.
Tranda janë, shumë herë do të më pshjelë sytë me pip, mës me pa. Tranda janë. Por matë mirë, matë e këtij smutit pacientin ndërhyjnë. Fën më mirë me pi diçka tetë, me hjek pak për më mjeku dhe më shëru e mas andej me qeni shëndosh. Se sa me thonë nuk e marrona, nuk e duki diagnozë, sepse qenë ke arandë, e dunje që ashtë e lehtë. Ashtë me men mjek i smuari me thonë se nuk rio në spital, sepse spital për ma përkofizën i lirin ju mua. Ashtë me men aje punë. Ka të smut që ja pranën dhe kush këtë dënja me thonë se ti e i smut. Se një jam i smut edhe bën më smenaj në spital, kërë më thëtë mje ku menajt, me thonë, s'du me ma përkufizu lirin të emë. Nuk du. Apo ta në thëjnë, dohet me ngu, se është për të mirën të ndë. Me hjek një muj dit, e një javë dit, qofte dhe për atësir më bon, qofte e gjimtyr trupit me hjek. Me qëllim, për me qeni shëndosh më sandej. Mendja ndyrhen. Edhe në zansja që në shkollë. Apo në fakultet. Ullet në bankat korrikes, tavolinës, në tavolin korrik. Edhe shokët e tina bredhin, lujnë, shëtiten, knaqen. Këtina, a nuk i knaqet si kurse ata tjertë me dalë me lujtë e mu knaqen? Këja, pas ka këtë cilë e ka ma mirë, a këtë cilë e ka përkufizu e lirin e vetë? A pa ta të cilët i kanë qitë në lerë, s'ka për ta pengesa. Mendja ndërhyn edhe këtë thëtë e vërtet së nuk e kam qatë leri që e kanë ata unë s'pjepi vetës atë leri por lodhja në banka qëndrimi në banka dhe në korrik dhe mrena në shpe është përkësisht unë s'rrida i des djenë fun i vitit edhe në fund të marnotën atjet lart dhe tani më jem krenar nuk jem pëshman që këm nejtë ungjën po që e kryt nalt elhamdullat që nejta ungjën edhe mësova edhe smutë atje thët nashtë por rini mujtë në spital e përbohën edhe për atësien por më sandej me qeni barabart më ta që janë shëndosh më dale me lujtë me nga me përnu barabart me ta pra me hjek një ko e përkëfezu vetës të drejtat apo lirin për me qenë dikur më vën ma i lumëtor në ko ka budalakia je pun po bile aja është menqëri aja është menqëri. Kështu është edhe jeta muslimanit të vllazën. Kështu është edhe jeta muslimanit. Të tjerë mos habitin edhe mos harran se të tjerë mendojnë se ne nuk jemi tokë të Zotit. Me men krynjeri, me nejt pa hangër e pa pije, në këtë muaj Ramazan, zhegë, vapë, me nejt pa hangër e pa pije, nuk ja rokë truni atina. Po truni tina se rokë, e truni jo në rokë. E rokë bile knaqit, bile jetën më të mirë, muajin më të mirë, kohën më të mirë, mrena vite kalojmë Ramazan, kur lodhëm më shumë ti. Jo dhe ma shumët. Pra tërësia pejgamberi alayhi salatu wa salam ka thonë se agjirusi ka dy gëzime. Gëzimin e parë ka niftar. Lona ditën, por kur vjen iftari tash më pëshova, edhe më knaqë shpirti, edhe lodhja ka lej. Kjo vesh për këtë dynja, por po vjerë bajrami, po shkon Ramazani, kemi dallim tash me ata të tjerë që kanë hongër e kanë pijat Ramazanit, tash jenët barabart, barabart jenë në sytë tonë, por asë njëhe nuk jenë barabar të Allah. Sepsa ty nuk kanë me gjënahet, neve në kanë me të sevapit. Dhe krejt jetë a njeri ju të kështu, muslimanit. Shkon kjo jetë kalën, dhe dalim nesër par Allahot a zëvegjel. Dalim par Allahot dhe jemi ljohet. Kemi shkun si bas urdhërit të Allahot, por jetë a ka kaluar. Dhe që dhe aty në që jenë knaqe, se kanë thonë veti kur, ndalën nga kja dhe ndalën nga jo, edhe aty në kanë kaluar. Ato knaqësi, edhe aty në ka shku jetë. Pra të arsye me rënjë burë të dhe djeqara, pa 70 në stëmdekes. Qëfar dalimi kanë me zvete? Kjo knaqë, se ka thonë veti kur, ndalë, po qka e ka kojtë, ka bo, pra ka një këtë rrugën e asfaltuar. Kjo ka një këtë rrugën e kodrave të me thera, me gjemba, por kanë arën së të mdekes, lodhe dhe mundi këti qkreti ka kalu, por harami ka met, gjenahi ka met, ndërsa këti tjetërit, lodhe dhe mundi kanë kaluë, por sevapi ka met, Allah, ka met sevapi, qysh me ka njejt? Qysh me ka njejt? Aji cili bjen Allahot në sejtë, mati cili nuk i bjen sejtë, aji cili thët halalit halal, dhe punën, dhe haramit haram dhe largohet, qysh me ka njët?
Qysh me ka njejtë Allahu i madhrum. Nuk bëhat ajo punë. Pastaj të ndëruar vëllezër. Ata të cilët e ndjekin rrugën e shejtanave, rrugën asfaltuar, dhe mendojnë se na u knaqëm. Mirë, a ka knaqësi të plotë në këtë dynja, knaqësi absolute? Kjo është më rëndësi me kuptuar. Ka njeri cili knaqet mirë absolute në këtë dynja? Ku ka? A gjeni një njeri në këtë dynja? Letë jetë kusht jetë, ndash me i pasër, ndash me i varfër, ndash me pozitë më të lartë, ndash me rriti me më dynja. Kusht do qofë këtë dynja? Ashtë i lumëtor, ka lumëtori absolute? A nuk smuhet aj? A nuk lodhet aj? A nuk mërzitet aj? A nuk plaket aj? A se aprish atina kër kushka? Kushka naj? Ko ik për ligjeve të Zotit? Ka hika për ligjeve të Allah? Smundet. Për atarësive, knatësi absolute në këtë dënja nuk ka fund, shtepër. Ja. Ska njeri buk të hamur lodhet. Nuk ka knatësi absolute. Dhe me thonë absolute fjala, pa pas diçka negativën të zbahet. Nuk bahet. Nuk bahet. Knatësi absolute, Allah o kalan vetëm në gjenet. Këtë dënja Allah nuk kalan knatësi absolute. Për atë arsye, liritë njeriu që janë të përkufizuara, edhe të ata që njekin rrugën e gjehenemit, edhe të ata që njekin rrugën e gjenetit. Ne përkufizojmë edhe ma shumë, por edhe ata nuk pas ka liri absolute. Pas të kush kanë këtë dënja liri absolute? I trenti. I që me ndërë? Ti mund bënë qëka dush këtu? Hajt, dil bënë qëka dush qëtë. Dil. Dil. Ashtë autobanin gjatë majtë, i thuj pëse moni miran gjatë, po du miran të majtë, o i lirë jam mëne. Unë jemi lirë. Të majtë për pikë qepit, dil beri. Hajt. Dil beri. Thej ligjin, thej regullat. E shëtani qëtë gjanë. Pëse s'ka në liri absolute? Pse? Pse s'ka? S'ka mundësi. Nuk ka mundësi me pas liri absolute njëri në këtë dënja. Liri absolute ka e qmendur, i trenti. Pra të rësui i trenti me kanë me të të hes, nalë, tak me kanë me gru, ha të bërë me lanë që të grunë tane, se ka e mirë, ta lypë grunë tane. A se dja gjuna, a marë, po pra, ose të nalë, a mi do pare që ki që të, tash. Pse ka dërë taj, a mi do pare se për më vinë. A ka nevoj, s'ka nevoj. A i liri absolute ka. Bërë shtretë me disë asfaltë, me disë rrugë, heni shpitane ullet atë, si me ka shpije vetë. S'ka ku fjaj, mëse marë njerëzit, e me lanë dikon një vend, a i del, hina për shpije halkut, i nalqikat e huja në udhe, ja mërë gratë halk, pëse ka liri absolute, trenë të shtaj, a i s'ka men. Ndërsa të tjerë që kanë men dhe jenë njerëz që ndosh, liri absolute nuk e lenë kërkush me pasë. As kënaqësi absolute, as i liri absolute s'paska. E nëse është ashtu pra, nëse është me qenë liria për kufizuar, atër për jetë si musliman. Atër e nështrohem kryu se tem i cilë ma ka përkufizu lirin. Dhe atë për të mirën tem. Allahu ka thonë që në falë në sabahun, po për të mirën tem, Zotë nuk ka nevojë për sabahun tem në falë. Allahu ka thonë agjëron një muaj të Ramazan, por për të mirën tem, pëse Allahu në zërë me gjëru, me agjëru një mënajt pahamur e papia. Qëfar nevojë ka Allahu në mënajt pahamur e papia? Allahu ka thonë largoj ju haramit, për të mirën tem, ka thonë. Dhe anë jema të ka thonë Allah azzawajal. Pra të ndëruar vëllëzër musliman, këtë dynja e kemi vetëm dy rrugë, tjera nuk ka, edhe ndryshoj njona me tjetërën shumë. Rruga gjenetit pak sa e randë, ju e pa përbalushme, ju e randë se s'më në ban njeri ju, sepse Allah ka silë shumë argumente të cilat të regojnë se Allah nuk e ngarkon njeri ju se s'më në ban. Por me gjithate në krahëzim me rrugën e gjehnemit, është rëndë. Rëndë është. është rëndë. Atje punën me kolegun të në zyre, edhe e për një në shkrim, e merë rëshvet, korupcion, sa që punën të mëtë. Ne vësita nuk të lipë edhe ty si kërës atina, ti thu që kjo pasurue. Këtë du të fëkar Allahkit. Unë dhe të punue, tanë muin, me marë sa për nevojët e mija. Nefësit nuk e dëna tohen. Nefësit në pasëru shpejt. Shpejt në pasëru. Por mendja ndërhyn, dinin ndërhyn, dhe të nuk bën. Sepse nuk ka farz me ka një pasur njeri ju. Pse farz me ka një pasura? A o qëllimi njeri ju të më konë, është pa qëtër nuk ka i pasur, pa marë së shkallallah harama? Nuk është pa tjetër. Pa qëtër me ka në vetë më rrugë të Allah.
hirat sande nuk është pa tjetër. Kështu që ne muslimën të jemi ata të cilët e kemi kuptuar realitetin, e kemi kuptuar rrugën e majt dhe rrugën e djallit, rrugën e gjenetit dhe rrugën e gjehenemit, rrugën e shejtanve dhe rrugën e pejgamberve të Allahut të barekut tala. Pejgamberi alayhi salatu wassalam njëherë duke qenë me shokët e vet dhe me ka marrë një shtag edhe në tokë në zallë e ka vëzatu një vijë të drejtë dhe ka thonë, ka lexuar ajetin Kur'anor wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabil. Kemi në rrugë të drejtë dhe ka thonë kjo është tariqul mustaqim, rruga që të qenë në gjenet. Në anë gjatë të majtë ka rrugica tjera, në krye të çdo rrugice është nga një shejtan që ahjeshën njerëzve punë të këqija, ahjeshën punë të këqija. Dhe ka lezu këtë jetë kuranur që thash, kjo është rruga jenë, për të Allahu. Ndysh në ju njerës këtë rrugë dhe mëse ndysh në rrugë të tjera. Pra ndysh rrugën e Allahut, mëse ndysh rrugën e shejtanit. Sepse anëpse është aje përkosisht e mirë dhe e letë, fundin e ka tithë. Sikur se aje rrugë asfaltuar që thamë në fillim, fundin e ka shkatërim, fundin e ka mbytje, fundin e ka katastrofë. Dërsa këtu luhe dhe këtu mundet që përbën të paguhen të Allahu shumë, sepse me shtu kodra që përndite që pjetë për luhe dhe shkonë në gjenet me emrin Allahu të zëvëgjë. E jetë a kalenë, se në rukët Allahu, se në rukët shqytarë. E lusëm Allahu në zëvëgjë, me në mëshiru të tonë, e me në drejtu Allahu të zëvëgjë, me në shpastru e zemra tona, e me në bo me kuptu hakin hak dhe me pasuate, me kuptu e të shtremtën të shtremtë dhe me largu asane ja Rabbel Alemin. Lusu Allah në e prenu doa tona, agjerimin ton, namazin ton, që bojna kitë mujtë madhë rahmetit. Lusu Allah në e bo për atyre të cilët enzoj natën e kadrit edhe për u bohen kabullë për dijin doa dhe lutit e tyre ja Rabbel Alemin. Lusu Allah në azze o gjelë që të nalshime që e kena bo gjatë i mujtë Ramazan, na i falë Allahu, të i plëtsan Allahu, ja Rabbel Alemin, me rahmetin e vetë, e të nëzirë për Ramazanit, pasër për i gjunaheve, edhe të mbushën me sevapë, ja Rabbel Alemin, se Zotit, din dhe ne Allah, të dëshmujmë këtë natë, se vëllahi, mësë me kanë hatëri Allahut, nuk ishëm agjeru, po hatëri Allahut, që dujmë Allahut, dhe në ka urdhru Allahu, Allah për ty agjerujmë dhe lodhemi, dhe prënujmë Zotë si jenat mëngët dhe me kusure, dhe smujna me dalë ti haki dhe me kryur dhratua në mënyrë të përkryer ndoshta, por ti e i madhe Zotë jo në ki rahmetin e madhe. Allah në falë të gjithë dhe ja Rabbel Alemin, e në bashkoftë Allah në gjenetit e ti, shtrajta të qmushme, Zotë shpëblevë, nuk e zgati ma shumë natyresh, sepse edhe bu pak ban, e të lojmë pak hapsir pyqeve. Falem dirit për sabër, o selamu alaikum, rahmetullah. Allah ju shpërblevë, sigurisht pësër. Pyetja radhës, unë do të ndërlidja bashkë me temën, është njeriu por apo s'ka mundësi me zgjat mes dy rrugëve. Ja paska dhon një pjesë liris Allahu xhaleshanuhu. Mirpo gjatë krijimit kur i ka krijuar njeriu Hazreti Ademin alayhis salam. Tash ai ka dhon mundësi edhe krijesave tjera për këtë liria, ja ka dhon edhe krijesave tjera, se na simbas dim krijes me laçeve, xhinve, shejtanve, se na dim që me laçet edhe krijesat tjera punojnë simbas instinktit që ja u ka caktuar Allahu xhaleshan. Mirpo këtë mundësi ja u ka dhon momentin e krijimit njeriu. Njeri është e lirë me zgjedhë, dhe musliman. Njeri është e lirë me zgjedhë të drejtën dhe të shtremtën. Allah nuk e imponon njeriut. Me imponu Allahu njeriut, atëra Allah i ka bëzë zëllëm. Allahu, pa ma rabbo ki bi dhallam ili l'abid, Allahu nuk i bëzë zëllëm rabbet vetë. Allahu i lënë rabbet vetë të lirë, u a ka sëqarua rrugën e drejtë dhe rrugën e shtremtë, dhe ka pajisë njerëz me menë, me men, të cilat e kuptojnë se kjo rrugë koka e mirë, kjo koka e keqe. Plus asajna, Allah e ka shoqëruar mendje njeriut me shpallje, me pejgamber, të cilat e informojnë mendjen, e shoqërojnë mendjen, i andihmojnë mendjes me kuptu edhe atë që ka është jashtë muri, që se kupton mendje, si puna jetës vërrezave, si puna e melaqeve, puna e ditës kiametit, e të tjera mendje njeriut, nuk e kupton parë shpallje e Zotit. Pra të asio Allah ka tërgu shpallje, edhe i kalon njerëzit i lirë, ta zgjedhin rrugën e drejtë dhe rrugën e shtremt. Edhe si mbas asaj që zgjedhin njerëzit, edhe llogaritën të Allah, o Zotit. Ata që punojnë punë të mira, me iman, kanë gjenetën. Ata të cilët bëjnë kufër dhe punë këqija,
kanë gjehnemin dhe simbas ameleve të veta, Allahu njerëzit I ndëshkon. E tyje, ti nuk të interesan dhe nuk e din që ka caktuar Allahu për ty, para se me kriju Ademi dhe njerëzit krejt 50.000 vite, shka në hadith pejgamberit alayhi salatu wa salam, para se me kriju tokën dhe qiellin, ti nuk të interesan ajo punë, sa ajo është e msheft, është në zelt Allahut. Ty të interesan se ti je I lirë, me desh këtë gotë e merë, me desh të lëshan. Kusht të imponaj? Ti je I lirë me zgjedh hakun, me desh gjenë zhami, me desh konë kishë. Ke desh, e ke lypë dherën gjamisë dhe ke gjithë, po është të tjerë ka plëtë të cilët e lypin dyrët e kafeneve dhe diskotekave dhe ata I gjojnë. As ata nuk I shtyri, kërkosh nuk ja imponoj, përpos shejtoni, o ahjeshe shejtoni, dalim që ata që thamë fillim, edhe as ti nuk shtyri kërkosh, përpos që mendja jo të ndërhyjnë dhe tha, o ti njeri, shka ma mirë në shtëpit Allahot, a ne pësa të lodhësh, atë në doshtë edhe hjeka pak, për bën sabër, se është mirë shumë, për sytë njeriut ma mirë me shkun kafe, Për nefse njeriut ma mirë me shkun kafati. Po për mendjen e njeriut dhe imanet tine ma mirë e markët. Njerë është I lirë. Ndërsa kriesa tjera, Allah Azza wa Jall, gjendë ndalojnë prej melaqeve. Melaqet jenë ato të cilat nuk mujnë me bukeq. La jasun Allah ma emerahum ve falune ma ju merun. Nuk e thejnë urdhërin e Allahut dhe veprojnë me ata që ka ardhuru Allahu. Ndërsa shejtanet janë të lirë, shejtanet. Shejtanet dhe njerëz janë të lirë, mujnë me bukeq dhe mirë të mallkuar. Po nuk, edhe të janë të lirë, sikur se njerëzit, por ata zgjedhin rrugën e keqe, sikur se të keni njerëzit që farë, që zgjedhin rrugën e keqe. Zgjedhin, dhe dyja e më që mi bindë, nuk mund mi bindë se ata kanë keqë, ata janë bindë se kanë mirë, dhe vazhdojnë rrugën e kufrit, e cila faktë të kishë pasën në fund me gjehenem Allahun arrujtë. Pyetja radhës po ishte a ban me udhën xhamia me qira? Me siguri ka për qëllim lokale të xhamisë, nëse janë për rreth. Se xhamia si objekt. Pse s'bën me dhomë qira? Për çfarë s'bën me dhomë qira? Vetëm se me dhomë qira vende halal, jo me dhomë qira me shit alkool aty. Sigurisht. Po me dhomë qira me sahne të cilat përdoren halal. Tëna xhamiat janë majt me vakufe, janë majt me shitore xhamiat e muslimanëve. Po feja gati 100 vjet të një në Balkan krejtë të majtë me vakufe, e të cilat janë dhënë me qira, që është të majtë feja, pëse kështë të ka finansu fejnë, edhe së dhe kësaj ditë e ndë pjesa dërmuse, e të hyrave, të ardhrave, janë pej vakufeve të cilat janë shuhe me qira, e ta shëtat të cilat i mbikëqyrin ato lokale, ato të me qenë ku i desë shumë, nuk u zanë me nëshkru mja dhënë me qira ati cilë e përdorë për haram të dmitu të Allahot. Sepse vakuf e kalon e për hirë të Allah të fi se bilillah e fi se bilillah ma përdur mua të për haram nuk bon bashkë të sene dërsa kur halal halal të fatë keqe ka s'ka të keqe ajo po pyetja radhët thotë kështu selamu alaikum kemi një prej një djetari nuk e cekush që një njëri që nuk falë në mas nuk duhet me agjeru a është mendimi nuk duhet me agjeru ja nuk duhet me agjeru Nuk do të më agjeru, nuk thot kërkosh ashtu, nuk do të më agjeru. Po thuj, nuk I kryjnë punë agjerimin, se nuk do të më agjeru, ja. Ja, ja. Ashtu zbëmë tha, nuk do të më agjeru. Por, a I kryjnë punë agjerimi ati personi, cili nuk falë namaz, Allahu a'lem, Zotë e dinë mësë mire, por namazë është tyllë e fesë, është bazë e fesë, është temeli dinit, është dërek I dinit, është paran agjerimit. Pa namaz nuk dhjën e da I përqyshkan të agjerimi por me gjithate zote më se dhash me thot dikujnë atës falështë të mësë agjera nuk bërë me thonë ashtu musliman nashta nuk dënohet për agjerim nuk dënohet për namaz atje bilemës dënohet për agjerim sa pako më dënohet për agjerim njeri jo pastaj a i cili agjeron a i dëfin a i cili agjeron në e të radhi bile nashta vjene falë në herë Plët njërës të onë, sa dush populli jonë, tanë vitin se falë, në Ramazani kanë falë, të ravit, sa bojnës të ka falë, baki, as dreken, as I qëndin, as akshamit, është ka falë të ravit, po me të ravit ka falë në dhe jatsin, është njëtë e cilë e falë, një jatsi dhe e cilës falë heq, a gjëri me bo sebeb, edhe erë dhe ajë, dhe falë edhe jatsin, edhe kërë falë jatsin 30 dit, ndo është të hinatina në qef, e hjeshohet, një ndavet, një ndërs,
isha vllazin të falë pas kohë namaz, bëhet sebe pas gjërimi dhe gradualisht janë nisë më falë, janë nisë më falë, nuk bën njëri me largu, aje është të mytë, aje është të fundos, dhe ti bjaci mja dhe dorën, pjabë kohën për shqyt krejt, nuk bën është të muslimonit, sepse për të në du Allahun, po që ishë krejt të s'falët, të kësevet li, e gjëra Ramazanin, e për dorën, pra më në me afruhe, me afruhe për në taravi, për në namaz, me thonë gjimon me falë, me thonë që qka hje ke që falë e jatësin të taravi, po ti se falë të taravi, 30 dit, se falë të taravi, 45-60 minuta, pas të mërë që ka që pas kondite namaz. Po gjësore kë namaz, gjësore kë nuk mërë namazi ma shumë. 5 kë namaz, nga 5 minuta, bëj 25 minuta. Asë një minut nuk të mërë namazi ma shumë se 25 minuta. Po flasë është farëzët të ne. Asë një minut e farëzët, për më shtu për zjerëmë në gjëhenemit. Që njëtët, për të nane, më si falë, je lodhë, lej një herë. Dheri sa fërësot i mëne. 5 minuta një farëzë. E që nuk bën 5 minuta, më bëmë me qenë me abdest. Me qenë me abdest, 2 minuta e falë një drekë. 2 minuta falë një qëndi, 2 minuta në akshëm, po më pjallohë 5 në sekundë me morë abdes. Nësë të 5 minuta. 5 ku namaz, një tjë dhe atët në darë, 5, dhe jeri kërë bëshme fjetë njësi 5 minuta. Sa muslimani që otë me falë sabahën, sa punëtori që otë me falë sa më falë, sa punëtori që otë muslimën me shkunë sabahën punë, dhe ishta me thonë. Dhe i lanë sytë, e i kërë flakët. Këtë që i farëzët abdesin ven vetëm kam pro të nëhoj jetë për mes kje veç kam me të mpajla fali për dyre qatë vre edhe që e të kotë sabahot me shkun pun fali për dyre qatë mësliman dy rëqatë që për dy rëqatë që dy rëqatë fali dy rëqatë ka një minut dy minuta vre dhe të zetë ujtë për një kafe ti fali dy rëqatë bile ma shpeti fali dy rëqatë dy rëqatë për fali për hatër të Allah nuk ka thonë Allah fali 13 rëqatë dy rëqatë mësliman. Pra je për gutë, sabah e më shku në punë, anëve që dyre qatë. Qëka të merë kohë dyre qatë në mes? Smerë kohë që kohë, nuk diskutohet e punë. Ti a përmerë se merë abdes. Ti përse përmerë abdes, kohë në kanë me të pajla. Pra, nëse, mëse gjasëm shumë, se ka pyte tjera, mëse lërgani njerëzit. Sa krymë punë, së krymë punë, njerëzit e dini, nuk i dim. Po njerëzit, mëse me shtu në uja, e të myta. Ajo që ta gjerim e ka, me që të amel në pas, me që me dalë Allahot, me diçka në mujt, me dalë, vetë që ta gjerim. Ta shërë, këtë mja hupti atina me lana pa gjerua. Me qka me të dinë të Allahot, me qfar vepre? Me kërfar vepre, mëslimat. Pra të rësye, le ta gjerim lawe, ka pahne të ravijen, a i nashtë të dënë Allahot gradualisht, i heshuat hajri, e drejten Allahot. A në realitet, me tash me jela diagnozin e namazit, katastrofa pasha zoti, ketë shumë pa namaz. Këtë shumë, sa dush, këtë, po, pas për dojna, që thash me myta të krejtë veç. Po. Pytja radhës, vje, kështu thot, a mund të falim namazin e jatsins, si kështë të sabajt, pa ardhur koha e jatsins? Ja. Sa njështë për punëtorët? Ja. Allah ka thonë, inë salat e kanët, alel mu'minin e kitabën me kuta, namazin për muslimen të është në kohë të caktuar. Kohë të caktuar namazës, kohë të caktuar namazin para kohës së në falë, asmas kohës së në falë, jatësia ka ko prej kur hëndi rritin kohës sabahot. Jatësia është ajo? Dej, kur të në kohës sabahot? Ta në natës për i kohë jatësina? Dej sabahot. Allahu ka lanë hapsir për kohë, fillimin, barimi kohës. Hina gjimi i vërtet i dytë, dejër lindin djelit. Është një orë, është dy orë, ka vakoma të ka lëftë. Të mërana 2 orëve, së një gjënë 2 minuta, 2 orë është. Herë 2 orë, herë 3 orë, herë 1 orë, me gjithë 2 minuta së bëhë. Nuk ka kush me falë fillim të kohës, mërana kohës. A mundet mu bashkue namazet nëse shka ku i punë shemëll, tash punë të orë shkojnë në orë 6, a faktikisht në orë 6 namazet e si bje? Namazet nuk më bashkohet pa arsye. Namazet bashkohet nëse ka arsye, është një rëvtar, është smut, atë i smut shumë. Po, për njëshë namazin nuk bashkohet. Për një lërës. Pytja radhës thot... Nuk kemi ledzu asë një herë. Asë nuk kemi ledzu asë një herë. Se namazin për pikë qef një bë bashkë. Ja, kërkush dy asë ka thonë është. Ja. Te juristat e sëmë të për kahate vjetër, nuk e gjenë kërkun. Kërkun nuk e gjenë atë. Ja. Po. Pytja radhës thot kështu në ta shkuje me një hadith, pejgamberi alayhiselam thot... Mos t'ju haj bukën as kush pos besimtarit dhe mos u shëshnoni me tjetër kënd pos me të mirë. Komend për këta dit Pegamir ka le e kull ta me ke illa të ki ola të sahib illa saliha. Mos e shëqra me të mirën e mirë dhe mos të hanë bukën vetëm aq i tutet Allahut.
Ka për qëllim ki kujdes kanë pesgjedh për shak. Ki kujdes e vëlla kanë pesgjedh për shak, sepse shkan pejgamberi në hadith tjetër, njeriu është në fenë shokut vet. El mar'u ala dini khalili, falyanzur ahadukum ila man yukhalil. Njeriu është në fenë shokut vet. Ele takqyr kanë për bën shak. Shumë është më rëndësi shoqënia në Islam. Ka peshë të madhe kanë kiaran. Tërsanë me kanë punon, por kanë kiaran. Shok dashamir ka peshë të madhe në Islam. E hadithi po dëmë të regu se ke kujdes në ndë edhe për ushqim tonë të shpia mundau me arë shpit tonde njerëzit që tutën Allahut dhe vëtë shumë. Sepse nuk është me ta hangër bukën e njeri cilë është haram, si me ta hangër bukën njeri cilë është takua i dhe vëtë me tutët zotit. Nuk ka njejt, ka dalim. Në shumë sende ka dalim. Mëndau, bukën të ndëmë të hangër, a i njeri i cili tutët Allah. I dhe vëtë shumë. Po, shpitujmë se. Po, pyetja radhës të kështu në nushtri, është qëllimi për këta që i kanë pasaporta dhe kjo shërbim në shtara këtuna. Thot, qysh mi abo halli që nushtri së mundu me falë nama sepse on këtë disipline në ushtarake. Sa ndalën një gjithinu me falë të nështëria, nuk e besaj. Nuk e di që ndalën një, po... Nuk e besaj. Jo? Jo, la, ja. Ligjë evropian, e cili ndalën për namaz nuk ka. As nështëri, as policis nuk ka. Vrej, ja. Se nuk e kam di. Ja. Ja, e pun, me në mushmanën me full mune, me në mushmanën së mune. As nështëri, as polici, me... Të Evropës, krejt, dhejnë, së a dënë, së a nuk e dënë, të tërsen është ajo, së a vretë, syni, së a vretë, me të ndalu të juje, ja, së mundët, a punë ka qenë pu komunizmi, e ka hangër, e avullua ja, shkaj, po, amen. Edhe unë e kam një pyrë. Ani, sabër, fënë të re, dale, se më pasë të kërkën nga, sabër, që të. Pika dhe dhe sot, Ramazonin s'ka mujtë ma agjeru sepse kam punua, tash. Po, valla, në s'ka punua, s'njëna këna nëjtë bëdi hava, krejt. Duhet ma agjeru mas Ramazonin. Po, ty i bëna këna nëjtë, asin s'kem punua. Po, nëse punoj, muslimat nuk punojshin, ja, muslimat Ramazan, kosh nuk punoj, këtë flajnë. Po, mërë të gjë, vesh të ke punu e lodh e ke hangon, ati e s'kem punu asë një. Kosh këtë dynja s'kish punu, as babalart ato s'kishin punu, as katra djush ato s'kishin punu, ata kam pështu gjako i gëzun. Aty një ka ratë fekt, ata kan korre, kan fshin lame, dini mirë që janë lame aty në herë, ata po pra, a i korar eftare, a hup nuk ka dit të ngrati, as mungi huj, as nuk ka dit, a hup njeri, pes lotët, ata s'kan punua, dal në 4 sabah me korre, ton ditën, ja nuk kan lodhë ata, s'pa, përvesht të ke punua, Allah, ja përvesht të ke punua, Allah nuk ka dit që punua, nana. Agjërimi vllaznie është me matë muslimane, sa burë, sa kasabe, sa është i fort me sakrifiku për Allahun. Nuk është qëllim se Allahu ka nevojë dhe ka dobi me nejtë në pahamër e papi, por me matë muslimane. Sa mundet muslimani për hirë të Allahut me bëjë diçka që 11 muaj nuk e banë. 11 muaj ka thënë Allahu, ha, pio rubia, me shpesa te pra, edhe më zbëma sërraf me që u pështë, knaqë që pëjtë mirav. Po 1 muaj ditë, me spërvue, sa i ngjende për hirë të Allahut me lanë atë është ta dë shpirti, është ta lypë shpirti bukën e ujtë. Sa ma shumë lodhë, ta lypë ma shumë. Sa i ngjende me lanë për Allahun, pra i në spërvue, në testi, i spërvun për Allahun. Të nëse nuk i ngjende për Allahun me bëqë të unë, qëka i ngjende u për Zotin? Qëka i ngjende u për Allahun? Pra agjërimi e lypë që të unë, më lodhë për Allahun, më lodhë fizikisht. Që namaz e natën e lypë më lodhë pa gjumë. Për atë arsye pejgamberi ka thonë, Kurani e vjen ditë kiametit, edhe tha to zëtë, bënë shëfa, to zëtë, unë e këm lodhë pa gjumë. Pa gjumë e këm lodhë, natë e ka falë namaz. Më bëmë shëfa të jarabi. A gjerimi që ka thëtë, edhe e vjen ditë kiametit, to zëtë, unë e këm lodhë pa hungër papi. A gjerimi të spërëvanë në bëk nuj. Kurani të lodhë në gjumë atje, lodhë gjumit. Kë lodhë fizike, pa hungër papi. Të dëtë ditë kiametit, thënë Allah. Ne kemi lodhë robin tënë, ne kemi lodhë. Unë e kam marrë, hë për Ramazanjarë, unë e lash për hungër papi jetë. Pra ma mundëse mu t'i bëja tina shëfatu Allah. Me futë Allah në gjennet. Së provo muslimat. Nësë më lodhë për Allah. La ilaha illallah. Na për lodhëm për vetë vetën tonë, për lodhëm për gratë tonë, për lodhëm për fëmi tonë. Apo për në një mujtë dita, nuk për lodhësha? Për të përshkën e saban punë 5, 4, 6, nuk për lodhësha?
Po lodhesh, për dënja po lodhesh. Lodhesh nga qefin nanës, e babës, e trupit ta, në grus ta, në fëmijëve tu, ke lodhje. Ke qështu mund do kje, ke kje dënja qështu shkon. Dhe me thonë, për të tonë, për mu i mu lodhë, mu mundue, veç për Allah nuk jem gjendje me sakrifiku kur të me ba. Nuk bëne po. A në realitet ti ma shumë ti ki hak ndaj Allahut. Ki hak ndaj Allahut. E Allah nuk ka thonë ti lodhesh për mu dhe ti jetë lej. Ska tha Allah, Allah ka nani ljadhe të përblatu, përshëndet edhe të pagu i shumë. Pra të arsyje të kërëshën fëmite tu dhe përnën, ti e fisi bile në rrugë të Allahot, se i lodhë për e vlad, i lodhë për familje, i lodhë për print tu, i lodhë për me hungër rësk halal, mësë me hungër haram, i lodhë me shërbi vatanit, të pagu në zotë, të anëmërën fisi bile në këtë në rrugë. Por jo krejtu me lodhë, e për Allah mësë me lodhë këtë. Nuk ban ashtu. Më thash me herët, mendje njeriu të ndërhyjë në të sende. Edhe kupton rrugën e Allahut dhe rrugën e shejtanit. Rruga e Allahut është pak e lodhshme, mundshme, por paguhet e Allahut. Po.